Përshëndetje, sot do të jemi një live dhe do të mbajtë live-i për këtë arsion të filloj direkt. Do të jem në një live me Gjerane Zeqiraj, e cila është në këtë moment e live. Do të bëj kërkes ose më bëj kërkes ti që unë të pranoj. Si jeni ju sot, si kaloni? Përshëndetje. Vete më bë kërkes, Gjerane, so të pranoj një sekund. Ose mund të bëj unë. E kam pranuar, por nuk futet live. Interesante, nuk... Po? Yeah, tani në këto momente. Po, jemi live. Tina, se kam... Së është të zane pak i vogël. Ok. Sa mirë. Mirë shumë. Ti si kalon. Mirë jam zemër. Ti si je? Ti jo është me nxjeti? Te jo me nxjeti? Mirë, faleminderit. Faleminderit që... Po, këtu është me nxjeti edhe unë sa që vatë bebin e vogël në qerdhe. Kështu që në këto momente tani jemi të lirë që të flasim. Për temën tonë, që është një temë që na prek të gjithë. Fillimisht unë dua që... Po, sa me na prek të gjithë. Po, dua që të shpresh pak për veten tënde, edhe të bësh një prezantim për veten tënde, dhe pastaj fillojmë me radhë. O, sa bukur, po na përshëndetin, disa që une i kam për shumë për zemër. Faleminderit shumë të gjithë, ju për qafoj krejtve, shumë i sa më kanë dëgju, mi po atë ndoshta ndjekësit e tu nuk më kanë dëgju, se kush jam une. Ta e kam këtë prezentim, e kam pak në fillimet e mija, kur më ka dashtë me ndryshu gjithçka, edhe me u kthy me bë diçka tjetër, në kushën e veçvillimit, edhe besa ina, fillova mi a marri nati, unë inatosa në gjithë gjithë që e kom bo për para, në fakultetet që e kom kry, për ata edhe përdu me të regu para se më prezentu ashtu fakultetet të cilat e kom kry, sepse asgjë, po thuaj se, më së thonë krejt asgjë, se gjithë, nashta shumë qka, nashta, diçka ka qene mi gjatë asaj kohë, po të gjitha ato fakultetet që i kom kry edhe në Prishtin, kom studiu për biologi, kom punu profesoreshe biologjisë për një kohë, mandej kam marrë në Norvegji edhe këtu kom punu në arsim edhe kom studiu më ka dashtë edhe këtu t'i edin se nuk të pranohet diploma, po nuk të pranohet me punu ashtu, pranohet diploma për atë që ti ke bo, po nuk të pranohet për punën këto që duhet me bo. Kështu që më ka dashtë me studiu edhe me marrë edhe diploma tjera në mënyrë që të punoj në arsim. Dhe mirë për tani që ndoshta ina me tonë të drejten shumë ka herë kam fillu të lexoj, të bëj kurse, të bëj trajnime në fushën e veçvillimit. Mirë po që 5 vitet, këto 5-4 vitet e fundit jam ma shumë aktive edhe që kam fillu të punoj edhe me klienta. Shtu që punoj pak si mësuse za vendësuse, sepse e kom shumë punën ina, edhe ka qenë shumë një vendim vërtet jo shumë e letë, ka qenë një vendim që kur kom shku të drejtoresha me thonë që onë përdu me shumë punën në arsim, punojsha një institucion shkollor shumë të mirë, shumë të madhë, edhe po i thonë, ka o një Gjerane prej Kosovë edhe po thotë që duhet me lëshu punë, dan me lëshu punën për me bo diçka që asë nuk e disha ako me pas klienta, kisha fillu pak, asë nuk e disha si qështë do në me mshku puna, asë gjo hetë, vetëm se kisha atë dëgju zonin tim të branshëm. Du me lëshu punën edhe u kry. Mirë po, ende jë ndimaj ka pak si të suse za vend suse. Ja, është të gjyron. Të mirë, të shumë. Është një histori shumë e bugur. Edhe si... Në që se do flasim pak për temën, se është një temë që na dua që
ta prekim si tem për shkak se sot ti e di shumë mirë që pjesa e madhe njerëzve janë në jemi në tranzicion duke kërkuar të gjithë lumturinë, edhe harmoninë dhe paqen. Tranzicion. Çfarë do lloj sa emër bukur që mund të vendosim? Ne tani jemi vërtet në tranzicion. Unë mendoj shumë bukurina, të gjithë mendojnë që vërtet planetin Tokë e ka prek një tranzicion, vetë planeti Tokë është në një tranzicion, kështu që neve na prek kjo gjallë mandej, sepse na jemi njëj si planeti zemër, përbomja jonë është njëj vetëm se na kemi që lizat të që ka ndërtu trupin tonë, por nuk kemi ndomi nga planeti Tokë, prandaj edhe këtë tranzicion, e ndjejmë na me brëndësit tonë, ose e ndjejmë na me konfuzitet, ndoshta me sinjale trupore, me sinjale jashtë, me gjdo gjohë, me natyrë, me sinjale natyre tjerë. Jemi gjithmonë në kontakt me këtë gjohë. Edhe kjo gjohë më gëzon shumë, sinqerisht sepse, e kom shkru edhe dje, sepse vërtet ina paradigma materialiste ka ndo trupin nga shpirti. Kështu që kjo gjo tani na ka bo edhe mundi të zbraz që kemi e temen, ose me mundi të pa përmbushur, sepse ku ni ndohem nga ajo esenca jonë, që une quj shpirë se kam dëshirë ta quj, atëherë ni kërkojmë nga jashtë me u plëcu me gjonat të tjera, zëmër. Edhe kjo është ajo që tani na bon me undi i keq, që na bon me undi në depresion, që na bon me undi të paplotësum, ne. Po, ajo bëshloku që nuk është përmbush, që do të flasë dhe diçka ma shumë, e ndoshta, unë mendoj kështu ina, zemër. Unë mendoj se që ne jemi të dizajnum me të kërkujmë se kush ne në realitet jemi. Kush ne në vërtet jemi. Jemi të dizajnu. E kemi këtë dizajn. Edhe në qofë se nuk e gjemë, nuk na ka sinjalizu as kush që ne jemi të dizajnu, të dim se kush jemi, të kërkojmë vetën tonë. Gjdo gjë që po bëhat që ta shënë botë, gjdo luftë, gjdo ndoshta njerëzit thonë po luftojnë për pushtet, po luftojnë për territore, po luftojnë për karrika, po luftojnë për ku e dihune, për punë, për puna, për biznes, për para, për çdo gjë. Unë e mendoj pak më ndryshe nga studimet e mia që kom bërë për këto shumë vite tashti. Unë e mendoj që asnjë njeri nuk është duke luftu atë gjë, duke kërku atë gjë. Të gjithë njerëzit janë të e kërku këtë gjë që unë e ti sot e folim. Të gjithë njerëzit janë të kërku identitetin e vetë, se kush ata janë. E në realitet, kur nuk e dim këtë rrugë, atërë duhet me kërku një rrugë tjetër, me kërku para, me kërku pushtet, për me e plotësu qëtë bosh lekë që ne do të flasim sot. Po, ose varësi, sepse mund jetë varësi nga forma nga më të ndryshme, që mund të jetë varësi ndaj drograve të ndryshme, ose çfarë do lloj emërtimi që mund të jetë? Ose varësit, për shembull, varësit nga drogat, varësit nga alkoholi, varësit nga partneri, varësit nga puna, varësit nga çdo gjë krijojnë varësi. Sigurisht, sepse ti e dini da e ina zemër se na qësh në femëri, qësh nga mosha 0 deri në 7 vjetë, lësohëm, aty i marrim ose programohem, aty i marrim mësimet e para, dhe me thonë. E në qoftë, në fillimet e jetës tonë, nuk vim si një letër që dikush të tërë letër e pasër. Absolutisht jo. Sepse gjenet të tona janë të mbushura plot me informacione nga stërgjyshërit, gjyshërit e tjere tjere, familjarët e tjere. Mirë po, ne vim edhe me
fash me qatë dizajnin, vi me informacionin ton, se kush ne në realitet, me informacionin ton të pastër, se kush në realitet ne jemi edhe cili është misioni në këtë jetë. Mirë po, si fëmi, ne kemi nevoj për prindër, ne jemi papuqishëm, kemi nevoj për prindër, kemi nevoj për familje, për përkujdesje, për dashuri, për mbështetje, për vëmendje, për dëgjim, për etjere tjere, me na pa, me na dëgju, mirë, po në qovë se në fillimet e jetës tonë, nuk i gjejmë këto, ose i gjejmë, nuk i gjejmë të përmbushur, a kështu që po flasim na, për përmbushje, edhe pse prindërit tonë, tash kur më kujtohet, tash kur më kujtohet, ata kanë bërë më të mirën e mundshme. Ata janë heroj në formën se si kanë jetuar dhe se si kanë qenë vetë programuar zemrat. Edhe mirë po, neve nuk na kam mjaftu. Edhe kjo është ajo mandej që formuat ai bësh leku, edhe që pastaj ne provojmë me e plësu me gjonat të cilat nuk na bojnë mirë gjatë jetës. Nuk na bojnë mirë. E që një të njërë e këmë bëhune. Unë e ina, si fëmi, unë e kom linë me një familje shumë të mirë, familje kush që mjef mu, një familje shumë e shkollume, një familje në qofë se në doj me ndu që i ka një regulat ose ato modelet matë mirat të shoqërisë, ka qena jo. I ka shku si pas modeleve të shoqërisë. Mirë po, ato modele për mu nuk kanë qenë të. Unë nuk kom qenë e dizajnume për ato modele. Të gjithë kemi një dizajn të veçantë mrena vetës tonë. Edhe ato më kanë shkaktu. Edhe si fëmije kom pa që në familje, sa do që ajo familje po ka bo, thash, është në duke, ka qenë në duke të tjerëve, ka qenë një familje mirë. Mirë po, unë kom pa shumë nga kesa aty, njerës që me nga kesa të tyre tjetës. Edhe komendu, si fëmi prej të mëri, jam tërhe, komendu në qoftë se edhe unë ingarkoj, ta bëhet e tepërt për ta. Shtu që unë kam shku, kam fillu me i mbyll emocionet e mija, me i mbyll, me avu ka pakun, edhe me shku drejt modeleve që janë i kompo që duhet shkuat. Deri sa... Paka shumë ti je përshtatur me modelet që kanë qenë në familje të dhe i ke zbatuar. I kom byll krejt emocionet e mija, i kom byll dëshirat e mija, nuk i kom gjithë, edhe pse, Ina, për me kom shumë e sinqerë zemar, unë e kom pasë gjithmonë i marrëdhënie, si fëmi, kur tani i kom kuptu, kur jam këthy mbrapa, me thjesht me shvesht ose me shpalos vetën time, e kom pasë unë kom pasë një marrëdhënie shumë të fortë me shpirtin qëshën fillimet e mija të hershme. Mirë po kjo gjë më ka friku mandej, sepse ti kur ndjek shpirtin tonë, ti nuk je si tjera, dhe më tonë që te ti nuk përshtatesh, edhe ti ku nuk përshtatesh, ti frigoesh. Jetë vetëm. Edhe kjo frikë të tani mund ka që dherë drejtë, asaj që nuk do thotë se nuk kom bëgjë në atë mira, po që nuk kanë qenë të mira për mu. Ose që nuk kanë qenë të nuk të kanë plotuar në atë nivel që ti do doje. Absolutisht, Ina. Edhe më kanë të regu gjatë jetës, për shemë, është do gjatë që edhe pse sinqerisht tonë e ta që shofë se biologia është biologia sigurisht se ka qenë misioni përmes biologjisë me u lidhë me shpirt përmes biologjisë me u lidhë me zemën, shpirtin, me gjithë këto që unë e bëj tani. Mirë po, nuk e kom dit edhe sepse gjithë mund kom pas një edhe një lidhje të ngushtë me natyren, unë e si fëmi nona e me thotë kom qenë, kom brapu mas flutrave, bile dhe i kom hongër, kur kom qenë e vogël, i kom hongër flutrat. Dhe të thotë që shërët kom fillu e kom të regu, ni, ina, jemi,
nuk bëhem diçka. Unë e kam kuptu kështu. Sa dhe që unë e tham të ndërtojmë vetën tonë, ose të shpalu, unë mendoj që duhet të shpalosim, sipse ne jemi edhe nuk bëhem. Sa dhe që edhe në fillimet e mija të përmbushjes nështë ta këtë të përmbushjes të bësh leku, sipse po. Trupja e ma ka të regu kur kom qenë Ina, më më nga ndash disa goditje zemër për me ardhë këtu ku jam sot. Sepse... Po, e di se doja po. Të të pyesja për këtë pjesë, që ta bëjmë pyetjen që ti jenë edhe shikuesit më të qartë për këtë pjesë. Më ndonë në fillimet e tua, sepse ke qenë, ke punuar në, më tepër në shkencë, që do të thotë biologji, që për mua është baza, është bazë shumë e rëndësishme, se edhe ne, ka, edhe unë kam bërë biologji dhe ka është shumë e lidhur me natyrën tonë. Që të njohësh natyrën tënde të vërtet fillimisht duhet të dish se si funksionon trupi dhe është shumë mirë kur i ke ato baza, sepse e kupton në një farë mënyrë. Pavarësisht se biologjia që bëhet në shkollë nuk është në atë nivel që doje. Do doje të ishte, por tani në qoftë se do flasësh për eksperiencën që ti ke përjetuar gjatë të rrugëtimit të jetës, kush ka qenë ato si mund ta themi pikat të forta që të kanë bërë ti që të përmendesh dhe të kuptosh që ti nuk je thjesht trupi jot. Ti je shumë më shumë se sa trupi jot. Kush ka qenë ato pika? Mund t'i përmendesh me pika ose mund t'i përmendesh me eventi, si mendon ti? Pika parë është sinjalet e trupit të më kanë tregu ankthi. Unë pa tani, kur isha në studimet në vitet e fundit studimeve, në Prishtinë, kisha pa tani angst fort, panik angst, quhet në shtatë në Shqip, atak panik, atak paniku? Po, e, po, po atak panik. Edhe mirë po ti e din atëherë mendova është diçka nuk është diçka në rregull me mua. Edhe po mendova se po ndodh diçka me mua, mirë po aty ishin shenjat e para. Por prapë e mbuloj kisha mbulojsha me diçka tjetër, për shembull, me studiu, me bë gjona tjera, mandej erdha në Norvegji, edhe unë mendoj që ajo që mu më ka vy ka qenë a bashkëshorti po. Që më ka vy për me thjesht me mi revolucionu emocionet edhe me tregu me mos me gëni unë vetën time se unë jam e fort, unë jam mirë, unë isha kon të gëni vetën time që unë jam e fort, unë e moj, unë e vjetoj, unë e di, unë e kam shkoll, unë e po shkoj shkolla, unë e po studjaj, e tjerë, edhe mund ka vy dikush që më të rëgu që në realitet ti nuk je ajo që po të rëgush. Ti je ma shumë se ajo, që në realitet ti je ma shumë se ajo që po të rëgush. Por ata njerëzit atë ishte një tregojnë me tjetër. Ishte jo. Një soj si buri, mburoj që ishte vendosur, si mbrojtje, ishte mburoj që të tregojmë e fort, të tregojmë e mirë, të tregojmë e den, të tregojmë punëtore, të tregojmë në realitet. Vajza ime kur ka qenë, ndoshta 5-ën klasë, ka qenë 11 vjeqë, ka thonë, mami ti nuk je, ti je fort, po ti nuk je lumtur. Hira e parë që kom dëgju dikon të më thonë nuk je lumtur, ishë fëmija im. Dhe me thonë, une, para me ndo, i të regojsha një, jepësha një fotografi ndryshe fëmiju tem për botën, një fotografi ndryshe për dashurin, një fotografi ndryshe për forcen, ajo nuk ishë forcë, ajo ishë maskë. Edhe bashkëshortim ishë ajtë që vërtit ma hoqi maskën, e pas që unë, duhet mi revolucionu në ndjenjat e mija, emocionet e mija, edhe unë jam ma shumë se ajo që unë po mendoj. Nuk jam vetëm kjo, por duhet me ra pusht, duhet me ra, për me kuptu se ti je ma shumë, duhet, nuk duhet asgjë, nuk duhet asgjë, mu më ka dasht, mu me është dasht, unë e kom pa të pranoj, që une thjesht të dërzoham, të dërzona emocioneve të mija, që unë nuk jam aje që po të regona, unë duhet të di se kush jam une. Edhe këtu ka fillu. Edhe si e bërë
kjo ka ardh, kjo ka ardh sinjal, veç ka ardh, edhe kom kërku në Google. Unë nuk e kom pas një Ina, unë nuk e kom pas një Antigone me dëgju, unë nuk e kom pas një Gjerane. Google kom, kisha vendos me undo, edhe undova, e mbeta me dy fëmi, veton, edhe mendova, kush jam unë në këtë situatë? Kush jam unë e para kësë i situatë? Kjo pytje më ka ardhë, spontanisht, që të gjithë jemi thashtë të dizajnuam, të dizajnuam, të pysim vetëm, se kush ne jemi. Mu më kishë marë, ka shumë kohë, gjysmën e jetës gati, për me pyt vetëm, se kush jam unë. Kush jam unë para kësë i situatë, sepse e pashë që unë nuk jam aja që jam të regu. Edhe këtu kam fillu, kam Google, Google më ka ndimu se qëka me bërë. Në fillimet e mija kam lexu psikologi, më ndej kom pa aty, dëvin, është interesant, dëvin sinjale, dëvin, dëvin aty njerëzit, të cilë ty dëvin. Dëvjen dima, librat, atakova seminaret e Brené Brown është një që zakonisht ajo studiuse e ndjeshmërisë dhe emocioneve. Mandej fillova të baj një loj studimit ose trajnimit një gründer që ka pas një loj një jetë pak të ngjashme me timen, të isham përderi sa falemnerit zemër. Falemnerit për gjitha këto dashurit, këtë dashurit që përna që anë i zemër. Edhe mirë po, edhe gjatë kësaj rrugë Ina, na vynë është si ku një, na vy një proces, është një proces, sepse dhe dëvimet, të gjitha këto thashmi gjujtë, të gjitha këto gjana me largu njerëz nga jeta jote, me largu shkollën, me largu punën, me largu të gjitha dhe më marë me diçka tjetër, edhe që nuk e dinë se qka ku po të shonë edhe qka e në këtu. Edhe vendosa me ba një studim të një gründër, për të isha përderi sa kjo vetën ka bod këtë mrekulli që i trajnon femnat për biznes, pse unë mës me bod i shka tila, edhe pse biznesit të unë asë njëherë nuk ka rezonu me mu, kjo biznesës e kështu. Por kjo energjia asaj gruje, që ajo është shumë njoftë në një grusin dhe edhe këtu në Norvegji, po edhe jashtë Norvegjis, edhe mirë po, energjia që ma dha, frimzimi që ma dha, mu mjaftojke, sepse kjo nuk rezonojke kjo ona ekonomisio po e biznesit, nuk rezonojke me mu. Ku du me artë ashtë biologjia jemë prapë, kërë e kom takë për Bruce Lipton, sepse tash e kom bo trajnime tjera, ma ndaj kom bo në programim neurolinguistik të edhin, mandej i kam bo inteligenca emocionale, etjera, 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 kështo par kurseve të ndryshme, mirë po, tash një, prap nuk përplësojsha, prap nuk kisha jo, sa edhe pse fillova në programim neurolinguistik, vërtetë më ka ndimu shumë për shkakt, sepse aty kemi mësu shumë asë si të bëm të vedishëm për mendimet. Në momentin që na të bëm të vedishëm për mendimet, ajo është një këthesh shumë e madhe. Dhe më thonë, është një loj vedjesimi se në realitet, në realitet afro është paka shumë nga të vedi. Po prapë se prapë nuk ish ajo pyzëla, i toj pysle stiletoj norvegjisht, ajo figura që jo na jam dërtojmë fëmive atë, puzzle, e thonë. Puzzle. Ende nuk isha artë une. Ende unë disha e paplesume. Meditojsha, fillova me bo meditime, fillova me bo yoga, fillova me bo gjona teknikat frimarjes e tjere tjere. Por prapë, unë disha diçka në boshlak. Apet mungoj këtë diçka të une.
edhe të isha qa këtë të mungon të une. Edhe shtu në ledzime si për me ledzime, kom ledzu libra pa fond, edhe kur takohem, rastësisht takoj doktor Bruce Lipton. Edhe ledzoj për to, edhe aty kom në karo ajo, ajo që të thojnë na kur të vesh një gjempera, ke po edhe të bjen ta mënë kështu. Wow, kom të thonë, po kjo është ajo që unë jam të e kërku. Kjo është ajo që unë jam të e kërku. Biologjia e besimit, e ka librin e yes. The Biology of... Po, që ka shkru librin, që ka... ose biologjia yeah. e besimit. Nizë... Edhe mua më pëlqen shumë. Më pëlqen shumë doktor Lipton. Edhe është një nga, mund të them që është shumë frymëzim sepse mënyrën se si e ka përjetuar është pak a shumë si joti. Si tu ati se ka qen mësues, ka qen biologji, ka pranuar që gjithmonë ka mbrojtur shkencën, po pastaj ka ndërkaluar në anën e kundër. Se nuk e ka pas let 20 vjet ka bë me e. Ai ka shkruar librin 20 vjet përpara, biologjia e besimit, po nuk ka mujt me e, me e çunë shtyp sepse është ka qenë kështu shkenca tradicionale zemë, nuk ka leju, a e kur është ku në basi që ka shku me prezentu se që amë të melusi epigenetikës doktor Bruce Lipton dhe masi ka shku kur në biti 1976 më duke të ka pas se që liza tona se gjenet të tona nuk janë nuk e odheqin jetën tonë, nuk e odheqin fatin e jetës tonë, po është na me mendimet tona, me emocionet tona, ne jemi, po edhe jemi, që ka vinë mendimet pa ne, dhe Ina, ka vinë mendimet pa ne. Gjerani, po, shumë e vërdet, edhe unë mendoj se të gjitha aktor që janë të fisit, ose të familjes, ose çdo gjë që marrin nga familja jonë, kur lindim, unë mendoj se na sillin deri në një pikë të caktuar. Që do të thot pika për të mbijetuar. Në më thënë, ne thjesht në mbajnë në mbijetes. Ka dhe raste që të qonë në lullëzim, ose në atë, që shuhet dushë, në atë gjë që ti dëshiron. Por janë shumë të ralla. Pjesa me madhe e programimeve për çdo familje, që një fëmijë rritet, sepse askush, në më thënë, djeshmëria që ka fëmija, asnjë nuk e di. Në djeshmëria që ka mu, nivelli djeshmëris, asnjë nuk e di dhe nuk mund të futet askush në pjesët time të brendshme, që mund të themi që se si e shikoj unë botën. Dhe mua më sjell deri në një pikë të caktuar, deri në moment që unë bëhem e vetëdijshme. Gjë që është shumë e rëndësishme. Por deri sa më ka sjell deri në atë pikë që për këshëmull, ka sjell ti deri në atë pikë që ti je në kryq dhe thua që kush jam unë, që bën pyetje vetes, që është shumë e rëndësishme. Absolutisht, unë tregova na kur lindim, sa të që, edhe pse ne lindim me informacione brenda vetes, edhe thashë që edhe na jemi të dizajnum, kemi një dizajn brenda vetes, mirë, po ne nuk mujmë e gjej si fëmine, jemi shumë të pafuqishëm, ende nuk e dim se çka dojmë, ende nuk e dim se kush jemi, ende mirë, po të gjitha këto zbrasira në shta, ose të gjitha këto që gjonat e patresumë, në sigurisht që duhet jemi njerë të mos e dim se kush jemi për ta ditë, për ta mësu vetë se kush jemi tani. Sepse si ta mësojmë tani se kush jemi. Në që se edhe pse unë e mendoj se çdo herë kanë fëmit me pas një kanë me pas në voj për vetën e tyre. Sa të që edhe ne kemi mësu këto gjona dhe mund t'ja përcillim fëmijëve tonë, po sfidat, kanë me ndryshu sfidat, dhe ndryshojnë çdo herë. Edhe kështu që edhe fëmijëve tonë ju vjen diçka për me e gjithë, pavarësisht që çuni janë për shkak të është 17, po ai është e thjeshtë shkolla për ta tani është të bëjë mërzishme, sepse i kupton gjanat në tryshë bashkë me mu, a i kupton ma thellë, e kupton, në mënyrë tjetër e kupton shkencën në mënyrë thellë, edhe të lidhën me shpirtin, thjesht lidhën me shpirtin, jo atë materin e cila vërtet në ka qënë në mbjetisë, zemër. Po,
Shumë e vërtetë. Dhe një gjë, është një gjë që unë dua ta saktoj ta shpreh edhe për të gjithë që jeni duke na ndjekur. Duhet të kuptojmë diçka sepse mënyra se si e shpjegon është shumë e bukur se na sjell, domethënë çdo përjetim që përjetojmë në një farë mënyre. Është një përjetim që duhet të jetë atje si një tool që të na sjellë këtu ku jemi sot. Edhe nga këtu, nëse ose në atë pikë që ti bësh e vetëdijshme ose që dëgjon këtë live, sepse mund të jetë një live që të bëj të ndihesh Më gati kanë që të thosh ndihmuar shumë problemet e Tina. tënde. Live Pra, vet më kanë çfarë do ndihmuar. lloj? Ë Po. dëgjoj shumë podcast, Po. Tiden. Dhe këtu në podcast unë kam Po. dëgju e kam taku mentorin tim Bruce Lipton. Ne ndihmë. Po. Atje do të thënë që je njohur me të dhe me Po, teorinë e tij. edhe Po. tani që bëj studime në pushën e epigenetikës. Kështu që e absolut, absolut është një. Është, këto janë shenjat e para të ndryshimit, po ne çdo herë flasim me universin. Ne jemi çdo herë flasim me universin, por është e rëndësishme është që nuk të dim se si të flasim, të dim ta dëgjojmë për shembull sinjalet e universit. Të gjithë këta që janë son live me neve. Sa 98 vjet ka kanë se si kanë bë. Të gjithë këta do të thonë janë të dëgjuar një sinjal ndryshe. Janë të dëgjuar Po. sinjalin e universit ose Zotit ose çka donë që e quajnë ose të kësaj dizajni tyre të brendshëm që ose shpirtit tyre të brendshëm. Do të thonë këtu janë sinjalet e para. Këtu janë sinjalet që ti e pyete. Sinjalet e para për ndryshim janë një live me Iden, me Inën edhe me Xheiranën për shembull. Kjo Bash. është sinjali. Ali, po, se Po. njerëzit të mendojnë se si duhet të ndryshojmë, ose cilat janë ato sinjale që ne e të dim. Sinjale është kjo. Unë kërkom dashtë me lëshu punën të tregoj është interesant i na një sinjal shumë të forë që e kom po. E kom thonë, edhe jam lutë ta shof, ta me më tregu universi sinjalin se a jam e gashme të alëshoj punën apo jo. Edhe kom dalë në natyrë me ecra afër detit e kam detin shumë afër 5 minuta këtu se unë e banoj në një ishull shumë të bukur në Norvegji. Në Stavanger është një qytet afër, një qytet shumë i bukur afër detit këtu poshtë, nuk jam atje në altë ku të arritë e bardhë. Po. Edhe Ina isha rreth ditit isha kisha vrapu edhe tash fillova me hec pak sepse isha lodh. Edhe takoj një prind me dy fëmijë i ri edhe po hecaj unë në rrugë të kundërta, në drejtime të kundërta, në drejtime të kundërta. Edhe ka shku një 10 kilometra, sigurisht, nështë 7 kilometra, jo kilometra, 10 metra ose ma shumë, ma larga, a i personi me ata dy fëmi, a i baba me dy fëmi, edhe kom dëgju të thonë, norvegjisht tojnë go, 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 jorde, jorde, norvegjisht, është beja ata, beje, shko, beja ato, po jo mu, a i nështë a ka fol me fmitës e tinaj, mirë po sinjali, unë isha duke dëgju sinjalet në natyrë zëmbar, edhe kjo sinjal merë një sinjali port, lëshoj e punën, lëshoj e punën, adin, go, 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 jorde, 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 këtë sinjal unë e isha dal me e kërku, këto janë sinjale, E ke përkthyer si, me domethënë, në pikën pikën ku ndodheshe. E ke përkthyer kundodhet, me eksperiencën që edhe në po. pas një avë dite, sepse nuk është e letë, nuk ishë me letë, edhe në pas një avë, se isha nan me dy fëmi, nan e vetë me 100% në anë, sepse baba i fëmi vetë mi, ka zgjedhë me jetu ndryshe, edhe kështu që 100% i kisha fëmi vetë unë, Po. nuk ishë letë, por, tash, Po, sinjalet janë këto, shkoni si shumë e pas vërtet. sinjaleve, shkoni si pas zemrës suaj. Unë kam zgjedhë zemrë, unë kam zgjedhë biologjin tonë, për mes biologjisë tonë, ne nuk, këtë biologjit tonë, kush e krijoj? Kush e krijoj? Darwini thotë që është kriju rastësisht, u kriju njeri u rastësisht, u kriju nga një loje rastësisht me njeri u? Unë nuk e besoj. Edhe pse ka bo gjona në mërkullush me Darwini. Unë
për besoj. Po. Nga një lojë rastishme nuk mund të krijohet diçka ose nga nothing, krijohet nothing. Kur gjë nuk krijohet nga kur gjë. Po, e vërtet është. Çfarë një teknik Gjeriane që t'i ka dhënë ti një ndryshim, se është e një bazë, e thoshte për pjesën e atakuarit. Po, gjithë ata që janë, për ata që ta shikojnë live, edhe që duan diçka, që mund të marrin diçka nga ky live, dhe që pse jo në mund të ndërmosh në një farë mënyre. Kush është një teknik që t'i ka ndryshuar? Ajo që është Norvegjës si thonë pile, është medicin, ose që e thonë shqip mërë, ilaci i parë për mund ka qenë, që ndoshta nuk është për të gjithë, po unë e petregoj ilacin tim, ilaci i parë ka qenë natyra. Natyra më ka ndihmu, ka qenë, natyra më ka të regu se si edhe mos me rezistu, mos me rezistu asaj maskës teme që i kisha vu për para. Me një pusishje, kështë, he, adem, unë jam mirë, unë jam mirë. Edhe, është natyra, sidomos në vjesh kur kam kisha regjistru neurolinguistik programin lingvistik në Danimark, edhe heci natyrë edhe shof gjithët, unë flas me natyrën të tjerë, ndoshta e ke pa edhe leximet e mia dhe shkruaj kur jam natyrë edhe dal me pyetjet e mia. Natyra nuk na paraqiton. Thuaj çka dush, ti s'ka bën çka dush, po çka dush. Pyet çka të dush, çka zemra jote ta thon. Pa sforcu veten. Edhe aty kom dal me pyetjet e mia se kush është Gjeirania edhe se a duhet të rezistoj, pse duhet të rezistoj, pse gjeti nuk reziston, pse a i përshtate i ligjeve të natyres, pse a i din ma mirë se une, një gjeti vogel, në një les, din ma mirë se une. Qëka është kjo punë? Si e mërton atë të Gjeriane, këtërë dhe me në situaci një gjeti e vogel, respekton një regull të caktuar, si e mërton? Unë e mërton balansa, nuk e dhjim që se... Ti shumë të për balansa, dhe të më përshën kjo. Kjo është balansa, kjo është balansa, zemër. Kjo është balansa, ajo që të regon se ti nuk je vetëm ajo që ti je të që e pomendon, ti je ma shumë se ajo. Ti je ma shumë i që masken, shumë masken. Shoje se unë ullshova, unë rash, edhe do të këthejmë në nga një energji jam kryu edhe do të këthejmë në një diçka matë bukur ndoshta, në një energji tjetër edhe matë forë. Shtu që heke masken se do të del një energji, balansa, kjo është balansa. Edhe, do me thonë, natyra ka qenë dhe është gjithmonë ajo që mund të ndihmë. Edhe për mua është. Edhe ty, është. Edhe për mua është. Edhe për mua është. Jo, veç me dalë natyre dhe me bosh shollë me natyre zonë. Isha njerëzit dalë natyre, bojnë shollë, qesin fotografia, atje ka edhe sa më të rgu që janë fotografia si janë dalë. Unë e heci maleve, unë e heci mbjesh ma të larta në Norvegji. Por nuk bojnë fotografi për shpirtin të emë. Edhe ke... Edhe pse, Gjeriane, ti për shembull ke male, se këtu nuk ka shumë male, për shembull, në Sydney ku jemi nuk ka shumë male, ka më shumë ka pemë, që është një formë tjetër, por nuk ka rëndësi. Afër dhe të ndodhi, nuk ka rëndësi që jetë natyrë e bukur. Afër dhe. Ka nevojë, po. Po, Ina, bashkë zëma. Bashkë. A ke bashkë? Po. Ose afër një lule. Afër një lule, ulu edhe medito afër një lule. Kini në lule në shtëpi. Medito afër një lule. S'ka nevojë ndoshta hiç me mbyll sy. Sepse edhe mënyrat e meditimit, se dash do t'ju tregoj se cilat kanë ndihmuar. Mund kanë ndihmuar. Dalja në natyrë me pyetjet e mia, kush është Gjeirania? Kush është Gjeirania jashtë në një vend huj, në një vend huj, asnjë vend nuk është i huj. Gjitha vendet janë tona, e thash shumë gabim, por në një vend larg familjes, pa ndihmën askujt, me dy fëmijë vetëm, kush është Gjeirania para situatave të kësaj? Jemi askushi. Absolut. E dhe, jemi askushi. Se duhet bëhem dikushi.
jemi me në rrjedh me gjethë, ashtu që shtash me gjethën, në rrjedh me natyren, në rrjedh me lumen, në rrjedh me detin, në rrjedh, në realitet ne në sens jemi të gjithë deti, lisat, natyra, çdo gjë jemi të njëjtë. Jemi të njëjtë, ndërtu nga atomet. Dimë qatë atomike e tjere, tjere, tjere. Edhe meditimi është qelësi kryetor i balansimit që thete, balansës. Qelësi kryetor i një jetë, i një ditët, i një pjetë. Po si, do të bëjnë një pjetë tjetër, se unë do të dhe shqetësoj me këto pjetë, se duaj që të japë sa më shumë përgjigje njërëzve që janë live, që të dikush të marrë diçka, nuk dua thjesht të dëgjoni një live edhe mos të merrni asgjë. Dua që të sepse është kaq bukur. Po. Po. Tani kur meditojnë, për shembull shumë njerëz se gjykojnë vetë që nuk dinë të meditojnë. Si e ke kuptuar ti që je lidhur me këtë forcën universale ose e ke vendosur prizën pak a shumë në vendin e duhur dhe je duke marr, domethënë je duke marr atë gjë që ti do të bëj pikërisht në meditim. Si e ke bërë këtë gjë? Po gjithmonë është me mas më shumë procesit. Me meditu se shumë kush edhe mund pyetë si të meditoj. Meditimi nuk ka për mu. Ndoshta ka, sepse kemi, si pas Joe Dispenses, më ndo, thota i janë katër lojët e meditimi, që unë e të katër të të bojnë, ka meditimi kur da natyrë, meditojnë ka më se duke e cërë, se shtrirë, ose nëjësit që gjitha këtu. Mirë, po për mu nuk ka në ndonjë e komplikim, ose ndonjë metodë, ose ndonjë, thjesht u lumbylli sytë, thjesht edhe kur, ose kur je natyrë, s'ka nevojë hiç me mbyll sytë, vetëm koncentrohu në gjitha, në lis, në madhësinë e lisit, me çka ndodhet në erën kur fryn, në zonin e zogjve. Kjo është një kjo është lidhja. Nuk ka ndonjë magji zemra, nuk se njerëzit me presin një magji të ndodhë. Magjia ndodh kur ne jemi të hapur për këto gjëra. Për shembull, detin kur e dëgjojmë ose valët e detit, erën kur fryn e thash, zonin e zogjve, zonin e pulbardhave, zonin. Kjo është lidhja me natyrën, ajrin, edhe e merë oksigenin, edhe me oksigen nuk marim vetëm oksigenin, po na marim forësën e jetës, na marim jetën tonë, edhe trahurat e zemre, si dhe gjojmë trahurat e zemre, unë kam zgjedh zemre, vetëm zbritja në zemre, na lidh me gjithë të gjohë, na lidh me universin, na lidh me Zotin, na lidh me ligjet hynore, sepse ajo e din rrugën nga ka ardhë. Se unë lexoj edhe fiziku antike edhe sidomos e adhuroj. E blokova këtë se ishte njërë që po shkruan. Duhet të dim diçka se jo të gjithë që jemi në live dëgjojmë, kështu që ka dhe njërës që fute në live vetë për me profile falso dhe vetëm shkruajmë dalliqe, po nuk ka probleme, blokova. Po, atëherë e kuptoj, do më thënë, ti lidhesh me zemrë, shkon në një farë mënyrë me imaginatën tënde. Me imaginatën, edhe në zemrë. Dhe gjithë e dim zemrën, sepse më toshta, ndoshta me dalë atje, me dalë këtu si disa që ju thonë, në kriti, gjitha mënyrat janë të mira, si të lje ka metodën e vetë. Mirë, po unë mendoj se se cili e ka pa në shkollë, e ka pa në fotografi, e ka pa në vizatim zemrën, se cili e ka një fotografi të zemrës, edhe zbretën zemrë me imaginatën tane, edhe aty duhet kemë dorim, sigurisht që duhet pak dorim, duhet dorim, diri sa të lidhesh, edhe të jeshe hapur për vetën tane, të hapur zemrën për vetën tane, për çdo gjë që kanë ndodhur në jetën tane, për të mirat, për ato që në është tanë, neve nuk në kanë pëlqy, për gjonat që në kanë pëlqy, që së në kanë pëlqy. Hapë zemën, futesh në zemër, edhe aty lidhesh, unë kur futem zemër, ina, unë shpërbaham,
unë shpërbëhem, dhe tash nështa njerëzis kanë faje dhe që shkruin pa lidhja aty, sepse kur e dëgjojnë që Iranën të folë kështu, jo shpërbëhem, ajo të pas ka jo, jo. Në tute në psikiatri, nështa për shemë. Po mendoj, mirë po, në që se praktikoni, veç me praktik, ullësh 5 minuta, 10 minuta, 3 minuta, gjeni unë klientave të mijë, thëmë gjeni një kant, bani një kant, ku duhet tjetë vitje me jyti, energjia jote, aty, e ndinë atë energjin të anë. Edhe aty, ullësh mbyllë sytë. Meditimi ka, s'ka kur gjo ma shumë se sa mbyllë në sytë. Mbyllë sytë, zbrit në zemër, ose zbrit në trup të anën. Trupi jonë është i lidhur me ligjet hynore. Është i lidhur, nuk ka ndamje zemër. Nasim Haraman është një Haramain, është një italiano zviceran, është një fizikant, por në që se shkoni në Google edhe këqyni në Wikipedia, aty gjenit palidhje gjona, sepse ai nuk ka studiu në për universitetet tradicionale, po ka studiu vetë, qësh në moshën nëndjeqare, i ka qenë interesun për atome, qësh në moshën, edhe shkolla pësho, edhe qunin tem, edhe për mu shkolla ka qenë e mërzishme, për me kanë shumë e sinqert me ju, me ty, Ina. Edhe, ai thot, ai merët me mikrofizik, ai thot zemër, se gjdo proto, jo i dini grincat subatomike, që i kanë mësu të gjithë në shkollë, që nga to krijohen tani atomet. Edhe në qatë atome ndodhet, në brëndësitë të atomeve ndodhet një proton. Edhe në qatë proton, ekziston i gjithë informacioni i të gjitha protoneve në univers. Para me ndohë, sa atome, miliarda atome ka në trupin tonë. Para me ndohë se qëfar informacioni kemi na në trupin tonë, zama. Po, kemi një informacion, ajo që është sepse ne kemi mëndin që mendojmë që i mësojmë në shkollë, dhe informacione që marim nga libra, nga shkolla dhe mëra, që edhe ato në dimojnë, nuk sem që s'dimojnë, se ato në i farë mënyre hapën dritare, që ti të kesh mundësi të bësh akses, këti informacioni që është një informacioni i gjithë inteligencës universale, që që e dryshe, dhe a i ndodhet në trupë. Informacioni inteligjencës universale ndodhet në trup dhe të gjithë e kemi. Edhe po lexove libra, po arritë të kesh akses në këtë informacion, është një informacion njësoj sikur ke mbaruar mjekësi ose sikur ke mbaruar psikologji, sikur ke mbaruar të gjitha këto informacione që ti s'i ke lexuar asnjëherë, por thjesht ato të vijnë për shkak se ti ke akses në një vlerë që ndodhet në mendje, në mënyrë më të thellë është në vazhdimsi. Sigurisht që mund kanë ndihmë, normal se unë ndoshta nuk sigurisht nuk isha orientu të doktor Bruce Lipton, po kisha shku diska tjetër, kisha bo ndoshta atë noj spiritualitet ose në këto gjona tjera, po mirë po kemi informacionën në trup, të ndaj dhe gjoni sinjalet e trupit, e qësh dhe gjoni sinjalet e trupit, dhe gjoni, sepse nuk ka nevoj me u lidh me diçka më larg ose se përmes sinjaleve të trupit, përmes trupit tonë, përmes që saj materie e cila na ka prunë në realitet, mendojmë që na ka prunë ose sipas që na ka prunë në mbijetes, ne jemi të lidhur me atë që ne e kërkojmë, që thash jemi të dizajnuar edhe ne të gjithë jemi ardhur këtu botë për një mision të caktuar. Une më zhdasht edhe në fushën e veçgjëllimit me kërku në për disa fusha Ina për me gjithë ku jam one, ku jam one, jam one ajo që bëj mësoj njerëzit për biznes, jo, nuk jam, edhe pse Ina, këto gjana, ju binë edhe deri të biznes, ju binë edhe deri të parja, ju binë edhe deri të ju qartësia e qka e asaj se kush jeni edhe që ka doni, cili është misioni, kjo është misioni, të gjithë kemi artë,
edhe pse ne jemi të mbushëm me informacione, vime të mbushëm me informacione, edhe pse mbushëm me informacione ma vonë, ne kemi informacionin ton prapë se prapë që unë e shotash. Norvegjes të thonë një rotro, është një pe i koq që na përcjell gjatë gjithë jetës, që thash ne jemi edhe nuk boham, nuk boham. Mirë po, këtë petë kuq nuk e njofim deri sa, ndoshta, nuk përdu me thonë, deri sa të na trokitë, diçka ose të na, diçka që duhet me na zhbu, ajo agoni. Edhe mund të jetë ashtu, edhe në shumicën e rasteve është ashtu, sepse mund të të shfaqet një sëmundje, ose mund të jesh duke përjetuar një traumë shumë të madhe në jetën tënde, dhe në atë momentit ti reflekton që po, bësh kurioz dhe në këtë mënyrë dhe shikon që ti nuk je thjesht trupi jot, dhe këtu je në një kohë të përkohshme. Sepse shpesh e pjesa më e madhe e jona është për shkak se ne mendojmë se jemi përgjithmonë, truri ashtu mendon që nuk do vdesi asnjëherë, dhe jemi duke harxuar jetën në një farë mënyrë me gjërat që janë thjesht të mbushin, por nuk të plotësojnë. Është po, të mbushin me informacione, të mbushin me që nuk do të thotë se janë edhe tashë, nuk do të thotë se janë jo të mira. Mbjeton, një rrugë edhe ashtu mbjeton, ka një punë, ka një rrugë, ka krijan familje, krejta, isha kolegë të mi kur shkoj atje, për shemull, ju kanë përshtat, une nuk jam, nuk kam marrë me kryu atë mision, më nejt nga ora 3 deri në ora 4, se këtu na, edhe pse punohet në arsim, punohet deri në ora 4, në ora 2 shkojnë studentat, në mirë po prej ora 2 deri në ora 4, shpesh edhe në ora 5, shpesh edhe deri në ora 6 këm punuji, Ina, sepse ti duesh me kry plan programet, ato të vinë, që duhet t'i krysh edhe t'i kish gashme për nesër, për shemë, ose për javën që vjen, ose... Edhe e shoh që ata njerëz funksionojnë, edhe pse unë i shoh, tash i shoh atë e din, i shen edhe vetë, i shoh se atë t'yne të po funksionojnë me atë maskën që unë e kom pas, por që janë të sigurt. Në një farë aspekti, Norvegjia ka kriju një farë sigurie të njerëzimi, edhe që ndoshta kishë në bas Zvicrës, kishë vendin e dytë për mirëqenje të njëri o që unë nuk pajtoam. Po, ashtu e ka, që shi bojnë këto testes, që shi bojnë këto... Po, e kam dëgjuar edhe unë atë dhe do të pyesja, po ti e the vetë. E ke the vetë, e kam dëgjuar. Është siguria ekonomike. Tani letë siguria ekonomike, kini shtëpi, kini ki kerrin, ki këta kanë shtëpi mali ose një shtëpi pyllë, një shtëpi në qytetin, një shtëpi një shkollë, një punë, një etj. Edhe kjo siguri në një farë aspekti i ka bërë të mos gjurmojnë ma tutje. Mirë po, për shësërinia janë thjesht ju ka vojita e mërzishme. Gjdo gjë e kanë. Nuk është edhe Norvegjia kur nuk ka pas rini maturt se kjo rini e ta e tani që egziston, po kur nuk ka pas rini ma deprimume se ta. Dhe tëtë sa do që kjo është një sigurie mirëqenje. Nuk është mirëqenje, për mu nuk quhet mirëqenje, po këta pequshin mirëqenje, okej. Kjo është ajo që isha dhe kolegët e mi, thamë, halal ju koftë, bravo. Është si zonë e komfortit që njerëzit, sidomos shtetet e zhvilluara, edhe Australia e ka ashtu në të një të mënyrë, shtetet e zhvilluara, kanë një lavash të seksuar të ruri me lajme që thonë, dhe me të që imbajt njerëzit të varur, edhe me këto që ju ofrojnë asistencë. Dhe me të edhe pse po s'punove, do t'ja pilek shtetin e i farë mënyre, dhe kjo të i kryon varësi, dhe nuk e lejon njëri unë që të punoj me vetën e tyre në atë nivel që duhet punuar, sepse janë vëndit të zhvilluara, janë vëndit që kanë mundësi që njerëzit të punoj në këto aspekte. Edhe e presin në të shtunën e dilën, që a shtunën e dilën nuk din që ka me bo me ato pares, nuk din që ka me bo me të shtunën e dilën, ja thirin dhe, është krejtë në regull, se cilë e thash ka, ndoshta
në qo se pajtohet njeri o, edhe këta që janë këtu, edhe të gjithë njerëzit, unë jë thamë, të gjithë, unë nuk këm mujtë, unë s'ka mujtë, mu nuk më ka lanë as trupi, sinjalet e trupi nuk më ka lanë me hecë, nuk më ka lanë me hecë matutje, nuk më ka lanë ina me hecë matutje. E, sa do që edhe këtu kisha e irdha e kriova të gjitha punë, kisha edhe gjithë do gjonë. Se ju me i ta borgjë, dalja natyrë, më kanë dimu meditimi, edhe ajo që unë ja thamë të gjithve është falenderime. Falenderoni për gjërat vogla, falenderoni për ujin, nuk ka nevojt falenderosh për kulitin e mbushur me pare, bla bla bla. Filoni me gjërat vogla, nga kafja e mëngjesit, nga vendi ku fleni, nga dhoma, nga... Nga ja... Stekule, unë e shpesere për qafja stekule. Nga kuzhina, buka që shtronin tavullin, një qiri që janë dezni dikon. Thjeshtë me gjërat vogla, për ditën e re, për shëndetin e fëmijëve. Unë tash nuk shkruj falënderime, unë vetëm falënderona. E, për para më ka dash më shkru për mi gjeti, nëse më ki gjesh, alta më kishin hu falenderime. Ta shumë miliona falenderime, edhe në qofë se du me gjeti, qka që s'ka me u falenderu, nuk më i me gjeti, ashti. Qka nuk ka me falenderu, nuk më i me gjeti. Ina, si ke fillu si e... Do kësim, pra, vazhdo. Gjejane, vazhdo, do më thënë tu edhe në i pik tjetër edhe unë sa të marrë kompjuterin dhe do këthejmë sërish. Okej, vetëm jam ku, jam. Tash meditimet, natyra, meditoni njërës të dashur. 5 minuta, 10 minuta, gjeni një kantë, vetëm për juve ku ekzistan vetëm energjia juve aty, që nuk ju pengon dikush tjetër. Dhe filloni me meditimet. Meditimi nuk ka noj kujdi une diçkat komplikume, bëllë një syt edhe me një frim thell edhe me frimarje imaginone si kur përmeri me frimarje përmeri forcën e jetës, me frimarje përmeri jetën e juaj në gjdo frimarje edhe thjesht në qosën edhe me falenderime. Falenderime filloni me gjërat vogla. Me gjërat vogla, kafën e mëngjesit, një qiri aty për para, unë e shumë i du qirat edhe gjdo ditë edhe endezi nga një qiri. Për gjdo gjopër, për fëmijet, për shëndetin, për mirënjohjet, falenderimet. Këto janë tri gjonat kryesore të cilat ju bojnë thjesht të ndjeni të dashur, të ktheni të vetja juaj, të mirëqenja juaj, kështu, kjo na bjen të mirë, kjo është ajo mirëqenja jonë që na e kërkoj, jo ajo, sepse kjo fjala ekonomi, unë kam shumë për me foli në Amir, po sepse unë e dëgjoj shumë njerë shumë transishëm, fjala ekonomi edhe do të heket nga ndoshta jo bashkë që tashti, po do të heket në një të alme, se nuk do të egzistoj, a fjalla ekonomi është gabim. Ne e kemi shpi këto fjallë dhe marë, e cila në ka bo, e ka bo njerëzit pasaj të bëtitë, të dëtyrohen të konkurojnë me një tjetërën. Ne kemi konkurentën me vetën tonë dhe me asë kënd tjetër. Kjo është ajo. Hapni zemrat për gjdo gjopër, për dhimbjet, për vujtë. Na nuk kemi anë këtë jetë për me vujtë zemrat e mija. Jo, me shumë më shumë. Shumë e vërdet. Falem di shumë gjerane, sepse unë duat të shuja diqka, se shumë njerës duan diqka, dhe me zonë duan diçka gati, në një farë mënyrë, dhe duan gjërat, sa më shumë gjërat, duan që të dini diçka. Duhet të filloni me gjërat vogla. Nuk mundet të filloni një fëmijë vogël me një lukë të madhe, të ushqehet. Duhet të dim këtë. Të marrin fëmijën, të marrin të ushqim një fëmijë 6 mujor,
ti marim një kup me ujë eta ta ushej. Pavarësisht se fëmia ndoshta e do atë kupën me ujë. Por nuk munde, duhet filloj me pikat vogla, prandaj është shumë mirë se si jete një dhe ti, është që shkon në natyrë, shkon në natyrë. Në qoftë se do shkosh në natyrë, ti je me je në të tashmen. Është një formë meditimi. Meditimi në natyrë është formë meditimi që ti nuk e kupton që po bën mediton. Dhe nga kjo pikë pastaj mund të shtosh falënderimet dhe pastaj mund të bësh edhe atë që thot Gjerana, që të lidhesh me zemrën, të ulesh më shkoh për veten tënde në mënyrë konsistente, në mënyrë sistematike, në mënyrë të përditshme, dhe të kesh durim. Mos e krahaso rrugtimin tënd me asnjë tjetër, se shpesh ne krahasohemi me njëra tjetrën ose me njëri tjetrin e krahasohemi dhe shpesh e ulim veten tonë se vetëm që unë po kam sukses. Absolutely. Jo, nuk është ashtu. Po, nuk është ashtu. Me hapat mollkuqës, ju e dini se sa hapat vegjël janë mollkuq, edhe mua ka marr shumë kohë, edhe unë jam në fillimet e mia, jam krahasuar me të tjerët, kam thënë, pse të tjerët sa shpejt kanë ndryshuar, se po rrugtimet që janë të ndryshme, dhe rrugtimi im është vetëm i imi, është i veçantë për mua, ashtu që është rrugtimi i Inës i veçantë për Inën. Kështu që boni durim për rrugtimin, boni durim sot pak, nëse nështë ajo, një hapë para, një hapë mbrapa, dy hapa para, një mbrapa, por vetëm mos u largoni nga kjo rrugtim, mos u largoni sot pak, nëse pak, edhe fillon. Shumë e vërtet, se Tina, edhe Tina thot, Tina është që po shpjegon në live, ashtu thot që meditonin kur lani enët. Shiko si mediton tani, si meditojmë. Meditim do të thotë që të bësh aktiv shqisat e tua. Shqisin e dëgjimit, shqisin e nuhatjes, shqisin e të prekurit, pra të përqendrohesh në shqisat, aq sa më shumë, që të kthesh mendjen në të tashmen. Kjo është një formë që mënyra se si meditojmë. Meditojmë për shkak se ne nga që jemi supermen, jo supermenduar, por supergjykuar, se unë nuk e mendoj që jemi duke menduar, mbi menduar, por ne jemi duke mbi gjykuar. Po, nuk jemi në mendim, se shpesh njerëz i thon, "Oh, unë mbi mendoj." Nuk po mbi mendoni realisht, po mbi gjykoni. Gjykoni veten tuaj, familjen, nuk e di, domethënë çfarë lloj gjëje që mund të gjykoni. Ajo që është tani të largojmë këtë proces, është të bëjmë meditimin, ta ndërpresim këtë proces që të mbi gjykimit, meditojmë. Meditojmë do të thotë kur lajmë enat, kur pastrojmë. Femrat kanë një mundësi shumë të mirë që duke pastruar, duke medituar, sepse ne e kemi natyrën tonë. Duke të nuhatesh ajrin që kur pastron shpinë, atë pastërtinë që ke në shtëpi. Kjo është një formë meditimi. Të shikosh bukurinë që ke krijuar. Është krijim. Në më të nga e pa pasër në të pasër, është një formë se si natyra nga të regonë. Kjo është të vedishëm për atë ka pe boni, të prikë që to, e prika, qëfar forme ka, qëfar ngjyre ka, kjo është të aktivizoni qëtu shqisat e juve, për shemë, ose kur hanë bukë, e shion ushimin, erën, e... Kjo është ushimi. Në çdo formë meditimet mundi më bë në çdo formë kur unë kushtrihem meditoj. Kushtriam, edhe e futem, e përjetoj atë ngrocin e organit, ose ngrocin e jastekot, ose aktivizon shqisat e dëgjimit, dëgjon trupi, sinjalet e trupit, ku po dhem, prek aty, në qofë se keni bimbje, në jere për shemull, vetëm e prek ku po dhem, e ngro, me dorën tane, dora jonë, durët e tona, dhe të flasë një ditë vetëm për durët, një ditë se sa transishme janë të lidhura direkt me zemrën tonë, edhe sa transishme janë zemrën. Preke me dorë, preke me trupi jonë, është një fabrik me kemikate, një fabrik me ilaqe, me thonë drejt, është një fabrik me ilaqe, është vetëm mënyra që ni nuk e dim se si me i përdojnë. Edhe kjo është ajo. Por nuk ka noj histori, noj filozofi, po vetëm preke aty ku dhem, në qofë se ki angë, se kam shumë pytje për angëti, në qofë se kini angë, është vetëm një alarm që po të regonë se nuk i diçka nuk përshkon mirë me ty. është një alarm, është një gjendje. Ose mund të themi ndryshe, Gjeriane, mund të themi të bëfalë se të dëpreva, mund të themi ndryshe është një mënyrë se si të tregon që nuk jenë në rrugën e duhur.
Pra, çdo shenjë që na tregon që është ansë ose depresion, na tregon që nuk je në rrugën e duhur, është si GPS që na tregon rrugën për të shkuar diku. Edhe ai GPS i thotë tani që ti nuk po shkon në rrugën që ti duhet të shkosh. Stop, ndalo. Edhe duhet të ndalosh. Ndalo. Alarm si punë për shkolla, sigurisht te ju këtu në Norvegji kanë alarmin në shkollë. Për me dalë për shembull. Është vërtet pëndezë diçka mbrenda. Vërtet sepse ne i palosim emocionet mbrenda, ato edhe ato duhen me dalë prej neve. Duhen me dalë për mes neve. Nuk mundet kur kush marë. Dikush thot, valla, aj më ka lëndu kjo, ose më ka lëndu aj. Okej, okay, aj edhe marë dhe aj person, edhe me të thonë, më falë, me të ranë, të gjuj, ndërgjuj, e me të kërku fali, prapë si prapë ti nuk ta hekë. Nuk ta hek lëndimin. Ne duhet me hek, ai duhet me dalë për mes neve. Do shta u kryum nga të tjerët. Por nuk del nga të tjera. Nuk del. Del vetëm për mes neve. Ne duhet. E çka me largu këto janë format e largimit. Vetëm se duhet durim se vjen apet nga njera, apet nga troket, se ka në përpjes trupit ende dikon blokada. Po mos e quni smundje, mos quni dhe fjala smundje, shpresoj shumë shpejt që do të heke, shumë shpejt, nuk e di, veç do të heke, se merë kose, sepse e miksia nuk e hek fjallën smundje normal, këto i kanë interesat e veta, mirë po në mendoj që gradualisht njerëzit të vojnë vetë me hek atë fjallën smundje. Edhe... Unë e vitani, dhe më nëmë shpesher se këto ditë kam pasë edhe pak fëmijë të smur, edhe në i farë mënyre, unë, kur fëmija thot që jam smur ose këshu, unë i them që është kjo është një sinjal që të tregon që tu përfton virusin, se kur ka temperatur të lartë, është një formë sinjali që forca e trupit ton, është forca e trupit ton. Ajo po e lufton një diçka që ka hyrë brenda, një diçka e huaja, një trup i huaj dhe ajo po e lufton. Edhe temperatura nuk është neve për më na myt ose nuk na vjen për më na bë neve diçka, po vjen për më na me na shëru neve, me mbrojt organizmin, me mbrojt normal me mbrojt vetë vetën. Po që na tani na mbron neve. Edhe këto fjalë smundje, këto janë bllokime emocionale. Çdo gjë është bllokim emocional. Smundjet, doktor Bruce Lipton thotë, 1% e smundjeve është trashëguese, nuk ka thotë gjen të smund. Ka sinjale që i bim na me mendimet tona janë që janë në realitet janë jo të mira. Edhe ato na bllokojnë neve. Edhe këto janë, e sidomos stresi, sidomos kortizoli. 90% të smundjeve vijnë nga kortizoli. Nga stresi të prum. Se neve na vijnë një dozë e kortizolit, por nga stresi të prum, se i na flet për balancën. Do me thonë balanca është ajo me bo një balancën në mes të asaj, sepse unë jam shumë aktive edhe unë nuk muj me nejt me një vend, shtu si disa që rrinë urtë, unë edhe kur foli edhe flasë edhe me zotë madhe edhe por jam ndoshta kam ADHD por që e thjesht do të thonë më ka vyer edhe kjo gjë por e teprume çdo gjë që është e teprume nuk është e mirë. Po. Edhe një teknik, le të themi një teknik të lidhjes me zemrën. Mund na i shpjegosh, na i thuash live, edhe pastaj bashkëpash do ta mbyllim se nuk dua ta mbas live-in, se do ta hedh në faqe. Dua që të me teknikën e forcimit si e the edhe ti për zemrën, për të gjithë ata që janë live. Se jo të gjithë do të shikojnë. Edhe për me zemrën unë po, po, me edhe pastrimin e gjinëve. Sinqerisht jam shumë ndonë me pastrimin e gjinëve, sepse i kemi bërë fëmijët kontinjera dhe për gjumë bëllogë në bita. Fëmijët e tona është... Po. Dhe ti marim të gjithë jeni live, tani të gjithë jeni në Gjëriane. Një meditim e zemër është vetëm ullesh në një vend, ku ti ndihesh rahat, mbyll sytë, i mbyll sytë, po. Edhe e vendosni, se nuk po më shifë dora, e vendosni dorën, se na i na shkoj pak më lart, gishti na është mirë për fillestarët, e ma vonë edhe nuk është të qasë shumë e nevojshme, po për fillestarët është shumë e mirë që gishti na matë, ose e vendos dorën, ose të dy durët i vendos të zemra, edhe direkt lidhesh
me zemrën. Mirë po, njeri me dy frimarja se tri frimarje të tela me bark, në mënyrë që ma vënd të lidhësh me zemrën. Dy frimarje e barku më fatët, për shemën, do shta për fillim, sigurisht që gjokësi, deri të gjokësi shkon frimarja, po asë njerë më su frigani, asë njerë vëqë vendosni praf me bë, praf me bë, praf me bë. Por, ma vënë mund të t'lini edhe direkt me zemrat, me një frimarë me zemrë, imaginoni se zemra po merë frimë. E moni pak në zemrë frimarjen, edhe prap me zemrë e lironi frimarjen. Prap merë frimë me zemrë, beni frimë me zemrë, zemra po merë frimë, jo me hunë, jo mëse dëgjani, vetëm zemra po merë frimë, më fatët zemra dhe dikur e shini që zemra është bashku me krejtë universin. Dhe dikur tashën e shoshë përbohet krejtë, edhe kjo është e bukra që tani ju e fitoni, është e hapur për çdo gjë, është e hapur për dhimbje, është e hapur për sfida, është e hapur për të mira edhe për çdo gjë. Edhe prap me një frimë zemrat, e moni pak frimën, edhe kur vendosni në zemër, dëgjone për shemo hapsirën e zemrës, shifni hapsirën e zemrës, në ngrotësinë e saj, madhësinë që ajo ka, dashurinë që ajo ka për neve. Ajo rrahje çdo kur pa ndalë për neve, dhe çdo rrahje e saj është një jetë për neve. Ajo na thot në çdo rrahje na thot vazhdoni. Në çdo rrahje na thot vazhdoni dhe andra të juve, mos e ndani, sepse unë në çdo rrahje të saj, do më thonë, është një sinjal për jetën, një sinjal për mos mundal, një sinjal, vazhdoj merë frimë prapë të une, vazhdoj zbrit prapë të une, të të unë jam këtu për ty, unë jam organi i parë që jam kriju për ty, në ty, edhe unë jam aje që të mbroj, e ki besim të une, edhe e zbret edhe trurin aty në zemër, imaginoni si truri po zbret në zemër, po ngrohet, truri, unë e thamë, zemra është dhoma e qëtësisë e trurit, aty në dhjetë i sigurët, edhe në qovë se këta dy nuk bashkëpunojnë më zveti, vërtet kemi hun balansin që e ina e thotë, vërtet kemi mundi kesë, vërtet kemi mundi nanë, këto dy a duhet të bashkëpunojnë, Këta dy duhet të bashkëpunojnë. Zemra është mbretëresha, truri është mbreti. Mbreti është një organ fantastik i cili është në shërbimin tonë, që ka një fabrik me kemikate, që zbret në trupin tonë, e që pastaj furnizon gjakun tonë me ato kemikate të cila shkojnë që lizat tona, edhe në qovë se na e qojmë kemikate të dura, që lizat kanë me kryat funksionin për cilin një nërë, nuk e ndryshojnë, na ja ndryshojnë funksionin që lizat. Ato kanë misionin e tyre, ato din që ka me bo, s'ke nevoj na me të regu. Momentin që na i të regojmë se si ato me funksionu, atëherë veç ato fillojnë me ndryshu funksionin e tyre. E kjo është ajo që ajo, shumë e shumë mande. Thash, me ndoni që trurin edhe zemrën, bëni shumë shok të mirë, martoni bëllin me zveti. Po, e vërtet është. Po, sepse nuk mund të jetojmë në tokë, Gjojane, nuk mund të jetojmë pa trurin. Sepse shumë të temi zemra, shumë rëndësishme. Jo, ato, pse është aja ty? Pse aja është një organ fantastik që na e kemi. Është absolutisht që ne duhet të arrojmë, që ne ja kemi lonë edhe fajnë truri, sepse është mëndu për para edhe në shkencë, edhe të ende mëndoa se truri, mëndimet janë të mbledhura në tru edhe truri është ajë që krynë të gjitha funksionet, po ne jemi ata që mbushim trurin me gjanat mira, edhe ajë që të sot kur ne që të sojmë. A i nuk qëtësohet për në, për ne, sepse tash në nuk jetojmë për mëna hangër shtazë dhe e gra. Ne jënë të në hangër mendimet e tona në zemrat e mija. Kështë që putë ne trurin në zemrë, edhe këta dyllet të bashkëpunojnë në mëzveti. Këta dyllet bashkëpunojnë, kur trurit dhe zemrë janë harmoninë.
Atere trupion, ashtrahat, atere ne jemi të sigurt, atere vërtetën ndodhë ajo magjia që shumë njerëz e flasin, ajo mrekullia, por don durim, don punë, sistematike, sistematike, sistematike. Nuk po thom, nështë don kujdione noi me qenë shumë i ashpër me vetjen ose por me dashuri, me dashuri, me dashuri, me dashuri. Hap në zemrën për punën e juve. Unë du me punu me mund, do të hapi zemrën për punën time. Për punën që do e bëjë me vetën time. Edhe aty... Faleminderit shumë. Gjeriani, ke thënë shumë gjëra të bukura në këtë live, edhe do vim në live me gjëra të tjera në të ardhmen. Je shumë e mira dhe faleminderit shumë për çdo gjë që dave, se vërtet... Faleminderit që vë shoh. Faleminderit. Oj, ka mendu ka herë ti din në kohën kur tim ke zavendësu te Antigona Behrami, e ka mendu me bërë për të të ku jemi prapë. Edhe jam shumë e lumtur që të kam ndo, për që afoj shumë, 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 edhe pse jemi shumë largë me një në atitën, po jemi shumë qa afër. Në kemi nevoj, për diri sa jetojmë këtë planet, kemi nevoj për kohë dhe apsirë. Për ndryshë unë e ti s'kishi mujtë me komuniku. Shtu që faleminderit shumë zama. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe ti shumë. Dhe ato që ka thënë Gjeriania në këtë live, është mirë që të shikoni prap live-in, unë do të mbaj live-in, në qofse nuk e keni në faqe, do të keni në YouTube, por gjithse si do të hedhë pjesë të live-it, dhe do t'i bëj tag edhe Gjerianes në faqen e saj, kështu që mund të gjeni dhe faqen e saj, do të dim diçka, ne jemi këtu për të bashkëpunuar, dhe nuk jemi këtu për të urrejë njëra tjetërin ose njëri tjetërin, sepse Gjeriania rezonon me një grup individës që vetëm Gjeriania mund t'i ndimoj. Vetëm Ina rezonon me njërës që vetëm Ina mund t'i ndimoj. Kështu që duke bashkëpunuar, ne kryojmë atë mentorin ose puzzle, ke prasish atë lule në bukur të tulipani, që është lule... Edhe na nuk jemi të ndarë, se dhëtë të blasë dhe këto gjanat në njërë qartë me kuptu pëse nuk jemi të ndarë dhe si jemi të bashku. Prandaj, pa. Dashuri, zërani të ma shumë dashuri, shumë dashuri për ju, me shumë dashuri për ty, Ina. Falemderit, gjithashtu. Të përqafoj fort dhe juroj natën e mirë të gjithve. Dhe do të gjeni video në faqe dhe do të shkruaj për informacion se ku do të gjeni video në tamam edhe do të hedhe edhe në story që mund të gjeni video. Ju përqafoj fort të gjithve, kalofshi mirë, natën e mirë nga juve dhe ditë në mirë të mirë, se unë fillova ditën. Kalofshi mirë. Fillova ditën tani. Po. Mirë pafshim, kalofshi mirë.